Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Angela dhe videoja e sotme është një video shumë e rëndësishme për mua. Si që keni parë edhe në titull, kam krijuar këndin tim të vogël të make-upit, të beauty products. Është diçka që kam dashur ta bëj për një kohë shumë të gjatë, por nuk kam patur mundësi ta bëj sepse kam bërë shumë lëvizje deri tani që jam stabilizuar në Amerikë. Kështu që tani që jam stabilizuar munda të bëja edhe diçka për veten time. Siç është kjo Vanity. Dhe doja që këtë gëzim të ndaja edhe me ju, duke ju treguar një tur të vogël të si kam sistemuar produktet e ndryshme, ku i kam vendosur, edhe një histori të shkurtër se si kemi ndërtuar këtë Vanity. Nuk e kam bler të gatshme, pra nuk erdhi e ndërtuar, por e kam bler në pjesë, që do me thënë në momentin që erdhi ishte komplet për të montuar nga unë dhe nga bashkëshortim. Dhe në momentin që pashë që ishte për të montuar pjesë nga e para, u tremba pak, të them të drejtën, sepse manuali ishte shumë i vështirë, kishte shumë punë. Dhe kemi filluar që ta ndërtonim në orën 10:30 të natës, sepse menduam se nuk do na hante shumë kohë, mund të na merrte të paktën 2 orë, kështu që deri në orën 12:30 ose 1 ne do kishim mbaruar me montimin. Dhe kështu filluam ta montonim. Dhe pa e kuptuar, në momentin që mbaruam, kemi parë orën dhe ora kishte shkuar 4:30 e mëngjesit. Duke marrë parasysh që ishte një punë kaq e lodhshme vetëm për ta sjellë në gjendjen që ndodhe tani, jam akoma më shumë e lumtur sepse çdo gjë bëhet me punë. Ky ishte edhe historiku im i vogël, sa për t'ju treguar pak se si erdhëm deri në këtë pikë. Nuk e kam montuar vetëm, siç thash, ishte e pamundur që ta montoja vetëm, por rezultati ishte shumë i bukur dhe unë mezi po pres që t'ua tregoj edhe juve. T'ju tregoj edhe pak çdo gjë nga afër. Kam zgjedhur këtë mbajtsen për furçat dhe i kam darë në furçat e fytyrës, furçat e produkteve të syve dhe i janë cilësia më e mire furçave. Dhe furçat që kanë cilësin më të dobët, të cilat unë i mbaj, sepse ndonjëherë duhen për ndonjë gjë të rëndësishme ose për momentin kur nuk e shumë furça. Okay, dhe këtu poshtë janë disa parfume. Unë jam e fiksuar mbas parfumeve, por kur erdha në Amerikë nuk mora shumë e vete dhe kam këto këtu. Këto janë parfume me shkush. Po, më pëlqen shumë parfumet e me shkush. Këto janë tre parfumet e mi të preferuar. Është Skandali, Femme Noblesse, D&G. Dhe këtu kam vendosur gjithë buzëkuqat, liquid lipsticks edhe të them të drejtën, deri këtu janë produktet e buzëve, janë këto dy fragrancat e vogla të cilat nuk doja që t'i lija kështu, sepse i humbas dhe i kam vendosur aty. Është rimeli që përdor më shpesh edhe një blush që më pëlqen shumë si duket dhe vendosa që ta mbaja këtu jashtë. Dhe këtu janë dy fragrancat të tjera që janë pak të holla për të vendosur kështu, te prandaj kam vendosur tek mbajtëse e buzëkuqeve. Dhe atje kam lapsat e buzëve.
Doja që të blija një mbajtëse edhe për lapsat e buzëve, si që pleva për furçat, por nuk e kisha porositur, sepse nuk e mendova se do më duhej, dhe kam bërë në fakt të njëjtën gjë me një gotë, pra ajo është një gotë ujë që pomban lapsat e buzëve. Pra këto ishin vetëm gjërat që unë kam vendosur në pjesën e sipërme të Vanity-t. Dhe më pëlqen shumë dritat, sepse vinë me këtë gjën e vogël këtu, të cilat mund t'i fikësh, mund t'i ndezësh, mund t'i ndryshosh tonalitetin. Kjo është më e verdhë, kjo është më në blu dhe kjo është më neutrale. Mund t'i bësh më të zbehta ose më të forta. Unë i mbajtet më të forta sepse më duhet për videot. Po vazhdoj tani po ju tregoj sërtarët. Sërtarët i kam darë ashtu siç unë mendoj se janë më mirë për mua, që t'i gjej më kollaj se ku i kam vendosur gjërat. Dhe në sërtarin më të madh kam vendosur paletat. Atëherë të nxjerrim pak këtë për jashtë. Dhe për bijuterit nuk kisha akoma një vend se ku doja që ti mbaja, kështu që thjesht i vendosa diku ku kisha vend për momentin. Por është një vend që shumë i thjesht për ti marrë, kështu që mendoj se aty do t'i lë për disa kohë. Më pas kam dy paletat më të mëdhaja që janë nga You Can Be Makeup edhe nga Morph. Shenja gishtash, po mos i vini re. Atje pas është një palet tjetër dhe këtu është një palet tjetër. Këtu janë dy paleta nga Scale Cosmetics, dy paleta nga State Makeup. Këto janë dy tone të vogla që i ka marrë tek Ipsy, në që se keni parë videot e mija të tjera. Janë 4 mini paleta nga State Cosmetics. Janë super cute, se di nëse mundem t'i hap me një dorë. Okej, okay, janë të tilla, kanë ngjyra të ndryshme. Është edhe kjo paleta Rebirth. Ndërsa kjo këtu është një nga aksesorët më të rëndësishëm kur unë bëj video për YouTube ose foto, sepse me këtë butonin këtu mund të shtyp edhe të bëj play ose stop videot ose fotot. Mund të shkrep fotot. Okej, okay, kjo ishte këtu. Ky pastaj është sërtari i parë në zodiast, ku kam vendosur që të mbaj të gjitha produktet e fytyrës. Si që janë duke filluar këto këtu, janë dy paletat e highlighterit edhe të konturave ose të blushit. Dhe këto janë highlighters. Ky është fondatina që unë përdor më shpesh, por nuk dua që ta lësh trirë, po dhe nuk kam se lë dot sepse nuk duhet sërtarje. Kështu që e kam vendosur kështu. Këtu janë disa liquid highlighters. Ky është një bronzer, blush, powder, dy primers, fondatina të tjera, concealer i mi preferuar, setting spray që nuk e pëlqej dhe tre setting spray të mi të preferuar. Pra basically këtu kam vetëm produkte që janë për fytyrën. Më pas në sërtarin e dytë kam produktet e syve. Në fund kam vendosur ato që mendoj se nuk do t'i përdor më kur, por nuk doja që t'i hidhja ende. Janë lentet me ngjyrë të syve. I kam vendosur vetëm një herë dhe më irrituan shumë sy dhe më dishnin jashtë masë shumë sa që vendosa që të mos i vendos më. Por nuk doja që t'i hidhja ende pa qenë e sigurt, kështu që i kam vendosur në fund. Më pas këtu janë të gjithë qepikët që kam. Këto janë më
pak të përdorshmet nga unë, sepse janë pak më naturale dhe për make-up looks që bëj unë më duhen pak më dramatike. Dhe I kam darë në bazë të firmave të ndryshme. Këto janë nga State Cosmetics, Misaki Eyelashes, Make by MAC dhe Glamnetic. Plus, Glamnetic është një firmë qërpikësh që I ka qërpikët me magnet dhe kjo është një gjitësi me magnet. Në pas këtu kam të gjitha gurët që përdorë në make-up, glitters, që në fakt janë për thonjt, po përse të përdorën dhe të për thonjt, kur mund të përdorën edhe në make-up. Kjo më qesh. Okay. Ndërsa, këto doja të sistemoja pak më mirë të them të drejtën, por nuk isha asë një mbajtëse që mund t'i reguloja pak më bukur. Kështu që I kam vendosur këtu, janë të gjitha produktet të syve dhe të vetullave, duke filluar nga lapsat, pomadat e vetullave, është eyelash curler, rimel, penel, lapsat të syve, nëse në qdo gjithë që ka të bëjë me sytë ndodhet këtu, është edhe kjo mbresja e lapsat. Ok, në sërtarin e tretë, kam disa produkte që janë, le të themi më shumë për self-care. Si për shembull kam tre scrunchies, këtu mrapa, disa kapse të flokëve, elastik, flokësh, kjo është një tapsalet. Këto janë të rrath për flokët në momentin që duhet të laj fytyrën dhe këto gjithashtu. Këto janë disa maska për fytyrën edhe për sytë, për duart, për këmbët, të gjitha nga kruna. Kjo është kremi I duarve që po përdor më shumë për momentin dhe jam e bindur që po e përdor vetëm sepse është me arë kokosi, është pionjerën fantastike. Kjo është një krem trupi, gjithashtu është me arë kokosi, kështu që I kam vendosur bashkë sepse më pëlqejnë shumë aromat me arë kokosi. Dhe kjo këtu është një, nuk dua të them krem sepse nuk është në formë kremi, por është likuid dhe është shkëlqim për trupin, ka një shkëlqim fantastik dhe adhuroj. Dhe në sërtarin e fundit ndodhen disa, le të themi, disa objekte që nuk kisha se ku t'i vendosja tjetër edhe pse të mos I vendos në sërtarin bosh të Vanity-t. Kam vendosur këto cotton pads, janë disa qafta të vogla, një scrunchie shumë e madhe, një shami për flokët, është shumë e bukur. Janë qatët e mjetë të Ipsit, gjatë këtyre kove. Kjo është qanta e fundit që sot kam treguar akoma, është e muajit gusht. Më pas, këtu kam orën e preferuar edhe syzet e preferuara që përdorë çdo ditë. Okej, kjo ishte edhe sërtari I fundit. Okej, pra kjo ishte edhe videoja për sot, kjo ishte gjithë Vanity. Shpresoj shumë që videoja t'ju ketë pëlqyer dhe mos t'ju ketë mërzitur. Faleminderit shumë që më ndoqët, më shkruani në komentet poshtë çfarë mendoni se duhet të ndryshoj në Vanity që nuk e kam vendosur në vendin e duhur dhe ku do ta vendosni ju. Jam shumë e hapur për ide të reja sepse jam shumë e fiksuar që çdo gjë të jetë në vendin e vet dhe të jetë në rregull, kështu që do doja që çfarë do lloj ideje më të mirë që mund të keni nga unë të ma jepni. Në qoftë se ju ka pëlqyer videoja, bëni like, bëni subscribe në kanalin tim dhe klikoni tek ajo zile e vogël për të marrë njoftime sa herë që unë të postoj një video të re. Faleminderit shumë edhe ju dua shumë. Pa qim!